Këta, për të cilët të rrëfyem, janë të dërguarit. Disa prej tyre i dalluam nga të tjerët, prej tyre pati që Allahu foli, disa i ngriti në shkallë më të lartë. Isait, birit të Merjemës, i dham argumente dhe e përforcuam me shpirtin e shenjtë, Gjibrilin. E sikur të donte Allahu, nuk do të mbyteshin ndërmjet vete ata, populli që ishin pas tyre, pasi që atyre u patun zbritur argumentet, por ata megjithatë u përçan. E pati prej tyre që besuan dhe pati të tillë që nuk besuan, e sikur të dëshironte Allahu, ata nuk do të mbyteshin, por Allahu punon çka dëshiron. O ju që keni besuar, para se të vijë një ditë ku nuk do të ketë as shitblerje, as miqësi e as ndërmjetësi, jepni nga ajo me çka ne u furnizuam juve, po besimtarët janë mizor. Allahu s'ka zot pos ti, i gjalli vigjluesi, nuk e zë të koturit e as gjumi, e tia është çka në qiell dhe çka në tokë. Kush mund të ndërmjetësoj te ai, pos me lejen e tij? Ai e di se ç'po u ndodh dhe ç'do të ndodh, dhe asgjë nga dija e tij nuk mund të përvetsojnë posa të doj ai. Ndërsa pushteti i tij përfshin qiell dhe tokën, e nuk lodhet duke i ruajtur, mirëmbajtur, nga se ai është i larti, madhështori. Ky ajet quhet edhe ajetul kursi. Në fe nuk ka dhunë, është sqaruar e vërteta nga e kota, e kush nuk i beson të pavërtetat e i beson Allahut, ai është të kapur për lidhjen më të fortë, e cila nuk ka këputje. Allahu është dëgjues i dijshëm. Allahu është mbikëqyrësi atyre që besuan, e nxjerr ata prej errësirave në dritë, e kujdestar të atyre që nuk besuan janë djajt që nxjerrin ata prej drite e i hullin në errësira. Ata janë banues të zjarrit, ku do të qëndrojnë përgjithmonë. A nuk ke arritur të dish për atë që përse Allahu i kishte dhënë pushtet? Ai, Nemrudi, polemizoi me Ibrahimin rreth Zotit të tij. Kur Ibrahimi tha, Zoti im është ai që jep jetë dhe vdekje, ai tha, edhe unë jep jetë dhe vdekje. Ibrahimi tha, Zoti im e sjell diellin nga lindja, si dhe prati atë nga perëndimi. Atëherë ai që nuk besoi mbeti i hutuar. Allahu nuk e shpije në rrugë të drejtë popullin mizor. Ose nuk je njohur me shembullin e atij që kaloi pranë një fshati që ishte rënuar në kulmet e tij, e tha, si e ngjall Allahu këtë pas shkatrimit të tij? E Allahu e bëri të vdekur atë pyetësin Uzeirin 100 vjet, pastaj e ringjalli dhe i tha, sa qëndrove i vdekur? Ai tha, një ditë ose një pjesë të ditës. Ai, Allahu, tha, jo, por kënë dejur i vdekur 100 vjet. Shikoje ushqimin dhe pijen tënde si nuk është të prishur, e shikoje edhe gomarin tënd, si janë shkapërderdhur eshtrat, e për të bërë ty argument për njerëzit, bëm këtë sprovë, shiko se si i kombinojmë eshtrat e pastaj i veshim me mish. E kur i u bë e qartë atij tha, u binda se me të vërtet Allahu ka mundësi për çdo send. Përkujto kur Ibrahimi tha, Zoti im më mundëso të sheh se si ngjall të vdekurit. Ai, Zoti, tha, a nuk i besueshëm? Ai, Ibrahimi, tha, po, por desha që zemra e ime të ngopet, bindje. Ai, Zoti, tha, meri 4 shpend pranë vete, theri e coptoi, e pastaj në çdo kodër vënë nga një pjesë të tyre. Mandej thirrje ato, do të vinë ty shpejt, e dije se Allahu është i gjithfuqishmi, i urti. Shembulli i pasurisë atyre që i japin në rrugën e Allahut është si një kokër prej të cilës mbijnë 7 kallinj, ndërsa në secilin kalli ka nga 100 kokra. Allahu i a shumë fishon shpërblimin atij që dëshiron. Allahu është bujar i madh, i di qëllimet. Ata që për hir të Allahut e japin pasurinë e tyre, e pastaj atë që e dhan nuk e përcjellin me të përmendur e me mburje, ata e kanë shpërblimin e vet te Zoti i tyre. Për ata nuk ka frikë, ata as që do të brengosen. Një fjalë e mirë dhe një lehtësim që i bëhet lypsit është më e dobishme se një lëmosh që përsidhet me të keqe. Allahu nuk ka nevojë për askë, është i butë. O ju që besuat, mos i prishni lëmoshat tuaja me të krenuar e me ofendim,
siç bën ai që e jep pasurinë e vet, sa par sy e faqe të njerëzve, e nuk e beson Allahun dhe as botën tjetër. Shembulli i tij është si një gur i madh e i lëmuar që mbi të ka pak dhe, e kur e godet atë një shi i madh e lë të zhveshur lakuriq. Ata, formalistët, nuk arrin asgjë nga ajo që punuan. Allahu nuk udhëzon popullin jo besimtar. E shembulli i atyre që pasurinë e vet e japin nga bindja e tyre e duke kërkuar kënaqësinë e Allahut, i përmngjan një kopshti në një rafshnalt që i bie shi i madh, ai jep fruta të dyfisht. Po edhe nëse nuk i bie shi i madh, i bie një rig që i mjafton, Allahu sheh atë që veproni. A dëshiron ndonjëri prej jush që ka një kopsht me hurma e rrush, në të cilin rrjedhin lumen që në të ka të gjitha frutet, e atë, pronarin e kopshtit, ta ketë kapur pleqëria dhe ai të ketë pasardhës të mitur, e atë kopshtin ta godas ndonjë stuhi me zjarr e ta djeg. Kështu Allahu ju asqaron argumentet që të mendoni. O ju që besuat, jepni nga më e mira e asaj që e fituat dhe nga ajo që u dhën prej tokës, e mos nxitoni ta jepni atë më të pavlefshëm nga ajo, e që ju nuk do të pranonit për vete vetëm symbyllas. E din se Allahu s'ka nevojë për ju, është i madhruar. Djalli ju frikson nga varfria dhe ju urdhëron për të këqija, e Allahu ju garanton falje mëkatesh e begati. Allahu është dhërues i madh i dijshëm. Ai i dhuron urtësinë atij që do, e kujt i është dhënë urtësia, atij pra i është dhuruar mirësi e madhe. Përveç të mençurve këtë nuk e kupton kush. Allahu di për atë që e keni dhënë nga pasuria, ose keni zbatur ndonjë premtim, nedhër, e për atë mëkatarët nuk ka ndonjë ndihmëtar. Nëse lëmoshat i jepni haptazi, ajo është të mirë, por nëse ato u jepni të varfër e fshehurazi, ajo është edhe më e mirë për ju dhe ai u alargon me punë të mira të këqijat. Allahu është i njohur hollësisht për veprat tuaja. Nuk është obligim yti, Muhammed, udhëzimi tyre në rrugë të drejtë. Allahu e shpije në rrugë të drejtë atë që do. Çka do që të jepni nga pasuria, e keni për veten tuaj, por mos jepni për tjetër kë, por vetëm për hir të Allahut. E çka do t'u jepni të tjerëve nga pasuria, ai do t'u kompenzohet në mënyrë të plotë, duke mos u dëmtuar ju. Jepni për të varfërit që janë të angazhuar në rrugën e Allahut dhe nuk kanë mundësi të gjallërojnë me tokë, duke qenë se ata nuk lypin, prandaj ai që nuk e di gjendjen e tyre mendon se ata janë të pasur. Ata i njeh nga vetë pamja e tyre të raskapitur, por nuk kërkojnë e as nuk i mërzitin njerëzit. Pra, çka do që të jepni nga pasuria, s'ka dyshim se atë Allahu e di shumë mirë. Ata, të cilët pasurin e vetë e shpërndajnë në rrugë të Zotit, natën e ditën, fshehurazi ose haptazi, ata shpërblimin e vetë e kanë te Zoti i tyre, dhe për ta nuk ka as frikë as pikëllim. Ata që e han kamatën, ata nuk ngrehen ndryshe po siç ngrehet i çmenduri nga të prekurit të djallit. Bëjnë kështu nga se thanë, edhe shitblerja nuk është tjetër por njësoj edhe kamata. E Allahu ka lejuar shitblerjen ndërsa ka ndaluar kamatën. Ati që i ka arritur këshill, udhëzim prej Zotit të tij dhe është ndal prej kamatës, ati i ka takuar e kaluara dhe çështja e saj mbetet te Allahu. E kush e përsërit pas ndalimit, ata janë banues të zjarrit, ku do të mbesin përgjithmonë. Allahu e zhduk kamatën dhe e shton lëmoshën. Allahu nuk e do asnjë besëprer dhe mëkatar. S'ka dyshim se ata që besuan dhe bën vepra të mira, e falen namazin dhe e dhan zekatin, ata i pret shpërblimi i madh te Zoti i tyre. Ata nuk do të kenë kurfar frike as brengosje. O ju që besuat, keni frikë Allahun dhe nëse jeni besimtar të sinqert, hiqni dorë prej asaj që ka mbetur nga kamata. E në qoftë se nuk e bëni këtë, nuk heqni dorë nga kamata, atëherë binduni se jeni në konflikt me Allahun dhe të dërguarin e tij. E nëse jeni penduar, atëherë juve ju takon kryet e mallit tuaj, askë nuk dëmtoni, as vetë nuk dëmtoni. Po në qoftë se ai, borxhliu, është në gjendje të vështirë, atëherë bëni një pritje derisa të vijë në çlirim. E t'ia falni borxhin në emër të lëmoshës, ajo,
nëse e dini është shumë më e mirë për ju. Dhe ruajuni ditës kur do të ktheheni te Allahu, dhe secilit njeri i plotësohet ajo që ka fituar, dhe atyre nuk u bëhet e padrejtë. O besimtar, kur merrni hua për njëri tjetrit për një afat të caktuar, shkruajeni atë, dhe nga xhiu juaj le të shkruaj një shkrues i drejtë dhe të mos nguroj nga të shkruarit ashtu siç e ka mësuar Allahu. Le të shkruaj, ndërsa ati le t'i diktoj ai që pranon borxhin, le t'i friksohet Allahut, Zotit të tij, e të mos lërë mangët asnjë send nga ai. E në qoftë se ai që ngarkohet me borxh është i paaft mentalisht, është i mitur ose nuk është në gjendje të diktoj, atëherë le të diktoj drejt kujdestarit të tij. Kërkoni të dëshmojnë 2 dëshmitar burra nga mesi juaj. E në qoftë se nuk janë 2 burra, atëherë 1 burr e 2 gra nga dëshmitarët që i pëlqeni. 2 gra në vend të 1 burri, për atë se nëse njëra prej tyre gabon, t'ia përkujtoj tjetra. Dëshmitarët të mos refuzojnë kur të thirren, dhe mos pritoni për ta shkruar atë dhe afatin e tij, i vogël qoftë ose i madh, sepse kjo është më e drejtë te Allahu, më e fortë për dëshmi dhe më afër mosdyshimit. Vetëm nëse është tregtie me njëhershme doradorës që e praktikoni mes jush, atëherë nuk është ndonjë mëkat të mos e shënoni, por kur bëni shitblerje të shmojeni. E ai, pronari i pasurisë, nuk dëmton as shkruesit as dëshmitarët, e nëse bëni dëmtimin, ai është mos respekt juaj ndaj dispozitave të Allahut. Keni frikë Allahun, se Allahu ju dhuron dituri të jashtëzakonshme. Allahu është i gjithdijshëm për çdo send. E në qoftë se gjendeni në udhtim dhe nuk gjeni shkrues, atëherë merrni peng, paradhënie ose kapar. E nëse i besoni njëri tjetrit, atij që është i besuar, le ta zbatoj atë emanetin që i është besuar, dhe le të ketë frikë Allahun, Zotin e tij. Mos e fshehni dëshmin, sepse ai që e fsheh atë është mëkatar me zemrën e vet. Allahu di atë që veproni. Të Allahut janë çka në qiell dhe çka në tokë, e për atë që e keni në shpirtin tuaj, e shfaqet haptazi ose e mbajtet fshet, Allahu do t'ju marrë në përgjithësi, e ai i afal atij që do dhe dënon atë që do. Allahu ka mundësi për çdo send. I dërguari i besoi asaj që ju shpall prej Zotit të tij, si dhe besimtarët, secili i besoi Allahut, engjëjve të tij, shpalljeve të tij, të dërguarve të tij. Ne nuk bëjmë dallim në asnjërin nga të dërguarit e tij dhe thanë, dëgjuam dhe respektuam, kërkojmë faljen tënde o Zoti ynë, vetëm te ti është ardhmëria jon. Allahu nuk ngarkon askë për te mundësive të veta, atij njeriut i takon ajo që e fitoi dhe atij i bie ajo e keqe që e meritoi. Zoti ynë, mos na dënon nëse harrojmë ose gabojmë. Zoti ynë mos na ngarkon neve barë të rënd si që ngarkohe ata para nesh, dhe Zoti ynë mos na ngarko me atë për të cilën nuk kemi fuqi, na i shlyej mëkatet, na i mbulo të këqijat, na mëshiro, ti e mbrojtësi ynë, na ndihmo kundër popullit pabesimtar. Me emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit. Elif, Lam, Mim. Allahu është një, e nuk ka të adhuruar Zot posti, është i përjetshëm mbikëqyrës. Ai të zbret ty, Muhammed, librin me argumentet që është vërtetues i librave të mëparshme. Ai e zbriti më parë Tevratin dhe Injilin. Udhërfim për njerëz, e zbriti edhe Furkanin, dalluesin e së vërtetës nga gënjeshtra. S'ka dyshim se ata që mohojnë argumentet e Allahut i pret ndëshkimi i rrept. Allahu është ngadhnjyes shpagimtar. S'ka dyshim se Allahu nuk mund t'i fshihet asgjë në tokë e as në qiell. Ai është që ju krijon, formon, juve në mitra ashtu si të doj. S'ka Zot posti, e që është fuqiplot i urti. Ai është që ta zbriti ty, e që në të ka ajete të qarta dhe ato janë bazë e librit, e ka të tjerë që nuk janë krejtësisht të qartë, mutashabih, e ata që në zemrat e tyre kanë anim ka shtrembëta, ata gjurmojnë atë që nuk është krejt e qartë për të shkaktuar huti,
e kinse kërkojnë komentin e tyre. Po, pos Allahut askush nuk e di domethënien e tyre të saktë. Dietarët e pajisur me dituri thonë: ne u kemi besuar atij, atyre që janë të paqarta, të gjitha janë nga Zoti ynë. Por këtë e kuptojnë vetëm ata që janë të zotët e mendjes. Zoti ynë, mos na i lako zemrat tona pasi na drejtove, na dhuro mëshirën tënde, pse vetëm ti je dhuruesi i madh. Zoti ynë, ti je ai që në një ditë do t'i tubosh njerëzit, ditë për të cilën nuk ka dyshim. Allahu nuk shkel premtimin e vet. Është e vërtet se atyre që nuk besuan nuk do të vlejë asgjë para Allahut, as pasuria e as fëmijët e tyre. Ata vet janë lëndë e zjarrit. Si gjendja e pasardhësve të faraonit dhe atyre që ishin para tyre, që përgënjeshtruan argumentet tona, e Allahu i shkatroi me fajet e tyre. Allahu ndërshkon shumë ashpër. Thuaju atyre që nuk besuan: do të jeni të mposhtur në këtë jetë dhe do të hidheni në xhehenem. Sa i shëmtuar është ai djep, shtrat. Ju, jehudi, patët një përvojë të madhe në ato dy grupet që u konfrontuan ndërmjet vete. Njëri grup luftonte në rrugën e Allahut e tjetri ishte pabesimtar, dhe me shikimin e syve të tyre i shihnin se ishin dy herë më shumë se besimtarët. Po, Allahu me ndihmën e vet përforcon atë që do. Vërtet, në këtë është një përvojë e madhe për ata që kanë mendje të kthjellët. Njerëzve u është zbukuruar dashuria ndaj të këndshmeve, ndaj grave, djemve e ndaj pasurisë së grumbulluar nga ari e argjendi, ndaj kuajve të stolisur, bagtisë e bujqësisë. Këto janë kënaqësi të kësaj bote, po te Allahu është e ardhmja më e mirë. Thuaj, a t'ju kumtoj për diçka shumë më të mirë se ato kënaqësitë e dynjas. Për ata që janë ruajtur, ata kanë te Zoti i tyre xhennete në për të cilat rrjedhin lumen dhe aty do të jenë përgjithmonë, kanë bashkëshorte të pastra dhe kënaqësinë e Allahut. Allahu është i kujdesshëm për robët. Ata të cilët thonë: Zoti ynë, ne vërtet besuam, na i fal mëkatet tona dhe na ruaj prej ndërshkimit të zjarrit. Dhe ata që janë të durueshëm, të drejtë, e devotshëm, e dordhënës, dhe të cilët në kohën e agimit, syfyrit, kërkojnë ndjesë. Allahu vërtetoi se nuk ka Zot tjetër përveç Tij, edhe engjëjt e dietarët, dhe sa ai është zbatues i drejtësisë. Nuk ka Zot përveç Tij, fuqiplotit e të urtit. Feja e pranueshme tek Allahu është Islami, e atyre që është dhënë libri, pasi mësuan për të vërtetën, vetëm nga zilia mes vete kundërshtuan. E kush mohon argumentet e Allahut, le ta di se Allahu shpejt do t'i jap llogarinë. E nëse ata të polemizojnë me ty, ti thuaj: unë me tërë qenien time jam dorëzuar Allahut, edhe i tharët e mi. E thuaju edhe atyre që u është dhënë libri dhe ignorantëve: a pranuat fen islame? Nëse pranuan islamin, atëherë kanë gjetur të vërtetën. E nëse refuzojnë, ti ke për obligim vetëm tu komunikosh. Allahu i di shumë mirë punët e robërve. Ata që mohojnë argumentet e Allahut, mbysin pejgamberet pa far të drejtë, mbysin njerëz që këshillojnë për të drejtën. Ti ata lajmëroj për një ndëshkim të dhëmshëm e pikëdhues. Ata veprat e tyre i asgjësuan në këtë botë dhe në botën tjetër. Ata nuk kanë ndonjë mbrojtës. A nuk i shehti ata, të cilëve u është dhënë mjaft nga libri, kur të thirrën që ndërmjet tyre të gjykoj libri i Allahut, se si një grup prej tyre prapsohet, ata janë refuzues. E ata e bënin, nga se ata thonin: neve nuk do të na djeg zjarri vetëm për pak ditë të numëruara. Ajo që shpifën për fenë e tyre i mashtroi keq. Si do të jetë gjendja e tyre kur ne do t'i tubojmë ata një ditë, për të cilën nuk ka dyshim dhe çdo njeriu do t'i afrohet ajo që e ka fituar, duke mos i u bërë atyre kurrë e padrejtë. Thuaj: o Allah, sundues i çdo sendi, ti ai jep pushtetin atij që do.
Ti e heq prej dore pushtetin atij që do dhe e përul atë që do, e lartëson atë që do. Çdo e mirë është në dorën tënde. Vërtet, ti ke mundësi për çdo gjë. Ti e fute natën në ditë dhe ti e fute ditën në natë. Ti nxjerr nga i vdekurit të gjallin dhe nga i gjallit të vdekurin, dhe ti e begaton pa mas atë që do. Besimtarët të mos i mësojnë mosbesimtarët, e t'i lënë manash besimtarët. E kush bën atë, ai nga feja e Allahut nuk ka asgjë, përveç për qëllim ruajtja prej të keqes së tyre. Allahu ju tërheq vërejtjen me dënim prej tij, pse vetëm tek Allahu është e ardhmja. Thuaj, edhe nëse e fshehni atë që keni në zemrat tuaja ose e publikoni, Allahu e di gjithçka ka në qiell e çka në tokë. Allahu është i plot fuqishëm për çdo send. Ditën kur çdo njeri e gjen pranë vete atë që veproi mirë ose keq, e për atë të keqe që bëri, do të dëshiroj që në mes ti dhe në mes asaj të jetë një distancë shumë më e madhe, e mos ta shoh. Allahu u jep të frikosen prej dënimit që vjen prej ti, megjithse Allahu është i mëshirshëm ndaj robëve. Thuaj, nëse e doni Allahun, atëherë e jani pas meje që Allahu të ju doj, t'ju fal mëkatet tuaja, se Allahu është që fal shumë, mëshiron shumë. Thuaj, binduni Allahut dhe të dërguarit, e ata refuzojnë, atëherë Allahu nuk i do pabesimtarët. Allahu e zgjodhi pejgamber Ademin, Nuhun, familjen e Ibrahimit, familjen e Imranit, mbi popuj tjerë të asaj kohe, që janë pasardhës njëri prej tjetrit. Allahu dëgjon gjithçka dhe i di të gjitha. Përkujto, kur gruaja e Imranit pa thënë, Zoti im, unë këtë që është në barkun tim, vendosa ta kushtoj thjesht vetëm për shërbimin tënd. Pra, pranoje këtë prej meje, vërtet ti ai që dëgjon e di. E kur ajo e lindi tha, Zoti im, unë e linda femër, po Allahu e di më së miri atë që ajo e lindi. E mashkulli nuk është si femra, dhe unë e emërtova atë Merjeme, e atë dhe pasardhët e saj do t'i lë ty në mbrojtje për djallit të mallkuar. Zoti i saj e pranoi premtimin e saj, si është më mirë, e rriti me një edukat të mirë e të plot dhe e vuri në kujdesin e Zekirias. Sa herë që hynte Zekiriaja në mihrabin, dhomën e saj, gjente të ajo ushqim e thonte, ajo është nga Allahu, se Allahu atë që do pa mas e furnizon. Aty, në atë moment, Zekiriaja e lut Zotin e tij e thot, Zoti im, më fal edhe mua nga ana juaj një pasardhës fëmijë të mirë, vërtet, ti je dëgjuesi lutjes. E duke u falur ai në faltore, engjëjt e thrasin, Allahu të përgëzon ty me Jahjan, që do të vërtetoj fjalën Isain e ardhur nga Allahu, e që do të jetë prijës i matur dhe pejgamber nga të dalluarit. Ai, Zekeriaja tha, Zoti im, si mund të kem unë djalë kur mua më ka arritur pleshria dhe shoqja ime beronj, sterile? Tha, Allahu, kështu Allahu punon çka të doj. Ai, Zekeriaja tha, Zoti im, më jep mua një shenjë. Shenja e jote, ai tha, është që 3 ditë nuk do të mund të flasësh njerëzve, pos me gjeste, mimik, e ti përmende shumë Zotin tënd dhe madhëroje mbrëmje e mëngjes. Përkujto kur engjëjt i than, oj me i reme, Allahu të dalloj ty me besim e karakter dhe të lartësoj mbi gratë e botës. Oj me i reme, vazhdoje adhurimin ndaj Zotit tënd, bën sejdë dhe falu për Zotin bashkë me ata që falen. Këto janë nga lajmet e fshehta të hershme që po t'i shpallim ty. Ti nuk ishe ndërta kur i hidhnin shortet se kush prej tyre do të bëhej kujdestari me i remes, nuk ishe pran tyre as kur ata ziheshin mes vete. Përkujto kur engjëjt i than, oj me i reme, Allahu të përgëzon me fjalën e vet, me lindjen e një fëmije si rezultat i fjalës së Zotit, emri i të cilit është Mesih.
Isa, biri i Merjemes, i famshëm në dynja e hajret dhe nga të afërmit e Zotit. Që duke qenë në djep, foshnje, u flet njerëzve, edhe si i rritur e që është nga të përsosurit. Ajo tha, Zoti im, si mund të kem unë djalë e mua as më ka preku njeriu, nuk jam e martuar. Ai, Allahu, tha, ja, kështu, Allahu krijon çka të doj. Kur ai vendos për një çështje, vetëm i thot, bëhu, ajo me njëherë bëhet. Ai, Allahu, ja mëson atij librin, besimin, urtësin, Tevratin dhe Injilin. Dhe të dërguar të bijtë e Israilit, unë kam ardhur nga Zoti juaj me argument, unë nga balta ju të bëj diç si shpendi, i fryej atij dhe ai me lejen e Allahut bëhet shpend. Unë i shëroj të verbërit, të sëmurit në lëkur, dhe unë me lejen e Allahut ngjalli të vdekurit. Unë ju tregoj për atë që e hani dhe për atë që e depononi në shtëpitë tuaja. Vërtet, kjo është fakt për ju nëse jeni besimtar. The, kam ardhur që t'ju vërtetoj Tevratin që e keni paraduar. T'ju lejoj disa që u ishin ndaluar juve, kam ardhur me argument nga Zoti juaj. Pra, kini frikë Allahun dhe më ndëgjoni mua. Allahu është Zoti im dhe Zoti juaj. Adhuroni atë, kjo është rrugë e drejtë. E kur e kuptoi Isai vendosmërinë e tyre në mosbesim dhe qëllimin që ta mbysin, tha, kush janë ndihmëtarët e mi për në rrugë të Allahut? Havarijunët thanë, ne jemi ndihmëtar të fesë së Allahut, ne i besuam Allahut e ti dëshmo për ne se jemi musliman, të bindur të dorëzuar. Zoti ynë, ne e besuam atë që e zbrite, shpalljen, e pasuam të dërguarin, Isain, pra shënona bashkë me ata që dëshmojnë besimin e drejtë. Ata, jehudit, i kurdisin një dredhi, mbytjet e Isait. Allahu i u kundërvu dredhisë së tyre. Allahu është asgjësuesi më i fuqishëm kundër atyre që bëjnë dredhi. 55. Përkujto, o i dërguar, kur Allahu tha, o Isa, unë po të marr ty, po të ngriste unë, po të shpëtoj prej sherrit të atyre që nuk besuan. Ata që besuan ty, do t'i ngris lart mbi ata që nuk besuan, deri në ditën e Kiametit. Pastaj vetëm te unë është kthimi juaj. Unë gjykoj mes jush për atë që kundërshtoheshit. Për sa u përket atyre që nuk besuan, unë do t'i ndëshkoj me një ndëshkim të ashpër në këtë botë dhe në botën tjetër, dhe ata nuk do të kenë ndihmëtar. E për sa u përket atyre që besuan dhe bën vepra të mira, atyre u jap shpërblim të plot. Allahu nuk i do të padrejtit. Këto që po t'i lexojmë ty, o i dërguar, janë nga ajetet, janë nga Kurani i patëmeta, i rezishtueshëm. Vërtet, çështja e Isait të lindur pa baba, te Allahu është sikurse çështja e Ademit. Atë e krijoi ai nga dheu, e pastaj atij i tha, bëhu, ai u bë. E vërtet është kjo nga Zoti yt, e ti kursesi mos u bën nga ata që dyshojnë. E kush të kundërshton ty në çështjen e tij, Isait, pasi të është të bërë e ditur e vërteta, ti thuaj, e jani i thërasin bitë e tanë dhe bitë tuaj, gratë tona dhe gratë tuaja, vetë ne dhe vetë ju, mandej, sinqerisht, të lutemi për mallkim dhe mallkimi nga ana e Allahut ta hedhim kundër gënjeshtarëve. S'ka dyshim, ky është lajm i vërtet. Nuk ka asnjë të adhuruar tjetër pos Allahut. Allahu është ai i plot fuqishmi, i vetëdijshmi. E nëse ata refuzojnë besimin e drejtë, ata janë nga të rrestar për të cilët Allahu e di shumë mirë. Thuaju, o i dërguar, o i thtar të librit, Tevrat e Injil, e jani, të bashkohemi, të një fjalë që është e njëjtë, e drejtë, mes nesh dhe mes jush, të mos adhurojmë, pos Allahut, të mos ja bëjmë atij asnjë send shok,
të mos konsiderojmë njëri tjetrin zotër pos Allahut, e në qoftë se ata refuzojnë, ju thoni, dëshmoni pra se ne jemi musliman, besuam një Zot. Madje thuaju, o i thtar të librit, pse po polemizoni me ne rreth Ibrahimit? E nuk janë shpallur as Tevrati as Injili, vetëm se pas tij, a nuk e kuptoni gënjeshtrën tuaj? Ja, ju jeni ata që polemizuat edhe për atë që e dinit, për Isain, e përse polemizoni për atë që s'keni kurfar dije për Ibrahimin? Allahu e din të vërtetën e ju nuk e dini. Ibrahimi nuk ka qenë as jehudi as i krishter, por ai ishte larg besimeve të kota, ishte musliman dhe nuk ishte prej idhujtarve. Njerëzit më me merit për të thirrur në Ibrahimin ishin ata që e ndoqën atë besimin e tij dhe ky pejgamber me ata që besuan ummeti i tij. Allahu është mbrojtës i besimtarve. Një grup nga idhtarët e librit kishin dëshirë të shpihin në rrugë të gabuar, por ata nuk mashtrojnë tjetër pos vetes së tyre dhe nuk e vërejnë. O idhtar të librit, përse nuk i besoni ajetet, Kuranin e Allahut, e duke ditur të vërtetën? O idhtarët e librit, përse, duke qenë se ju e dini të vërtetën e gatëroni me gënjeshtrën dhe fshihni realitetin? Një grup nga idhtarët e librit thanë të vetëve, besoni para dite në atë që u është shpallur atyre që besuan, muslimanëve, e pas dite mos e besoni, ndoshta edhe ata, muslimanët, do të zbrapsen nga besimi i tyre. Dhe, u thonin, mos i besoni askujt përveç atij që është në fen tuaj. Thuaj, o i dërguar, i vetmi udhëzim është udhëzimi nga Allahu. U thoni të vetëve mos besoni nga droja, se po i jepet ndokujt pejgamberllëku, sikurse u është dhënë juve, dhe nga droja se t'ju paraqesin fakte muslimanët para Zotit tuaj ditën e gjykimit. Thuaju, e tër e mira është në duar të Allahut. Ai ja jep atë kujt të doj. Allahu është dhurues i gjerë, i gjithdijshëm. Ai veçon me mëshirën e vet, me pejgamberllëk, këtë doj. Allahu është Zot i mirësisë së madhe. 75. Ndër idhtar të librit ka, që po i ja besove një sasi të madhe, ari, ai ta kthen ty atë, por ka të atidh që po i ja besove 1 dinar, ai nuk ta kthen ty atë, përveç nëse gjithnjë i ri gati ja kërkon pajada. Këtë e bëjnë për arsye se ata thonin, ne nuk kemi kurfar përgjegjësie ndaj pasurisë që u marrim të paditurve arabëve analfabet. Pra, duke e ditur të vërtetën, ata bëjnë gënjeshtër ndaj Allahut. Jo, nuk është ashtu si thon ata, po kush e përmbush emanetin e vet, është besnik dhe ruhet nga mëkatet. S'ka dyshim, Allahu i do ata që ruhen. Ata që për një vlerë të paktë shesin besin e dhënë Allahut, ndryshojnë edhe zotimet e tyre, të tillët nuk kanë pjesë mëshirë në botën tjetër. Dhe në ditën e Kiametit, Allahu nuk u flet atyre, nuk i shikon ata dhe i pastron prej barës së gabimeve. Ata kanë një dënim të dëmshëm. Në të vërtetë, një grup prej tyre janë ata që pështjedhojnë gjuhët e tyre kur lexojnë librin për të deformuar kuptimin, ashtu që ju të mendoni se ajo shprehje është nga libri, po ajo nuk është nga i vërtet. Madje thonë, kjo është nga Allahu, po ajo nuk është nga Allahu. Ata duke ditur thonë gënjeshtra për Allahun. S'është e drejt as nuk i takoj asnjë njeriu që t'i ketë dhënë Allahu librin, urtësinë dhe pejgamberllëkun, e pastaj ai t'u thot njerëzve, bëhuni rob të mi, adhuromeni mua e jo të Allahut. Por, ju thot, bëhuni dietar të mësimeve të Zotit, nga se i keni mësuar njerëzve librin dhe i keni studiuar atë. Dhe as që u udhëron ai, pejgamberi, që të adhuroni engjëjt, as pejgamberët për Zota. Vallë,
A ju urdhëroi ai juve mosbesimin pasi që ju jeni musliman? Përkujtoni, o idhtar të librit, kur Allahu mori zotimin e pejgamberëve, nga ajo se juve ju dhash libër e urtësi, e që vërteton atë që ju keni pranë veti. Tha Allahu, a pranuat, a e morët si për obligimin tim? Ata thanë, ne e pranuam. Tha Allahu, dëshmoni pra, dhe unë dëshmoj bashkë me ju. E kush shkel këtë zotim pas kësaj, ata janë jashtë respektit ndaj Allahut. A mos kërkojnë ata idhtarët e librit fe, po sfe së shpallur nga Allahu, ati i është dorëzuar gjithçka në qiej e në tokë, me dashje dhe te ai kthehen. Thuaj, ne i kemi besuar Allahut, edhe asaj që na u zbrit neve, dhe asaj që është zbritur Ibrahimit, Ismailit, Ishakut, Jakubit dhe pasardhësve, edhe asaj që është dhënë Musait dhe Isait, edhe asaj që i është zbritur të gjithë pejgamberëve nga Zoti i tyre. Ne nuk bëjmë kurfar dallimi në mes tyre dhe në vetëm atij jemi dorëzuar. Kush kërkon fe tjetër përveç fesë islame, atij kurse si nuk do t'i pranohet dhe ai në botën tjetër është nga të dëshpëruarit. Si ta udhëzoi Allahu një popull që pas besimit të tyre u bënë pabesimtar dhe pasi dëshmoi se i dërguari është i vërtet dhe pasi t'u kenë ardhur atyre argumente të qarta, Allahu nuk i mundson udhëzimin e vet popullit zullumqar. Dëshkimi i të tillëve është mallkimi nga Allahu, nga engjëjt dhe nga gjithë njerëzimi i tokë. Ata përgjithmonë janë në te, në zjarr. Atyre as nuk u lehtësohet dënimi dhe as nuk u jepet afat. Përveç atyre që pas asaj u penduan dhe u përmirësuan. Vërtet, Allahu fal shumë dhe mëshiron. Ata të cilët pas besimit të tyre u bënë pabesimtar e pastaj e shtuan mosbesimin, atyre kurse si nuk do t'u pranohet pendimi, të tillët janë muata të humburit. Ata që nuk besuan dhe diqen si mosbesimtar, asnjërit prej tyre nuk do t'u pranohet për kompensim, qoftë edhe plot faqen e dheut ari. Ata i pret dënim dhëmshëm dhe për ta nuk ka ndihmëtar.